në këtë vend nuk do të ketë zyrtar të lartë të mëruar pa mandat. Ta tërheqja të projekt, jo thjesht nga seanca parlamentare, po një herë e mirë. Madi ta hedhë në kosh, për të mos e kthyer më për një herë tretë. Çdo ndryshim është e rëndësishme të bëhet në mënyrë të mirë konsultuar me Aliancën. Ky është një ligj që ka kaluar të gjitha procedurat parlamentare. Që pushteti të uzurpoj shtetin. Që pushteti të uzurpoj shikun. Jo me ligj, po me ma ligj. Ndryshimet në ligjin për shërbimin informativ shtetëror. A do të atrazojnë sërish ato politikën shqiptare apo pas dy tentativave? Kryeministri Berisha do të tërhiqet nga drafti dhe ky i fundit do të zërë pluhur nëpër sirtarët e parlamentit? Çfarë janë në thelb ndryshimet në ligjin për shërbimin sekret shqiptar dhe pse ato u kundërshtuan aq ashpër nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO? Pse kundërshtoi në fillim Lëvizja Socialiste për Integrim dhe a ka një marrëveshje të fshehtë mes dy partive në qeveri për të larguar kreun e shërbimit sekret shqiptar. Impakt sjell sot kronologjinë e përplasjes politike të shërbimit sekret me qeverinë, të Partisë Socialiste me Partinë Demokratike të Tiranës dhe të Washingtonit me Tiranën, në pritje të një raundi të tretë të përplasjes. Që nga viti 1912, kur Shqipëria u shpall shteti lirë dhe i pavarur duke deklaruar shkëputjen e çdo lloj lidhje me Perandorinë Osmane, të asaj kohe data më e vjetër e krijimit të shërbimit sekret të shtetit shqiptar është 17 dhjetori i vitit 1912. Qeveria Ismail Qemalit mori vendim pa u mbushur një muaj nga zgjedhja e saj për krijimin e një shërbimi të fshehtë. Ky është urdhri për krijimin e të parit shërbim sekret në territoret shqiptare i firmosur nga Ismail Qemali. Të organizohet një shërbim i fshehtë për vistat të shkeluna të Shqipërisë. U vendui që të dërgohet një njeri në Medit me një letër të shkruar prej anës së midhet Befrashrit për Bajram Becurin e në zotin Lef Nosi për mi marrë vesh për Dibrën. Kështu pra, Lef Nosi e Bajram Curi ishin të parët krerë të shërbimit sekret. Ka të dhëna se shërbimi ka funksionuar edhe pas ardhjes së Princ Vilem Vidit, apo dhe në qeverinë e Kongresit Kombëtar të Lushnjës, apo dhe në kohën e mbretërisë Ahmet Zogut. Pas luftës së dytë botërore, shteti shqiptar që në periudhën 10/44-mars-45 i kushtoi rëndësi të veçantë krijimit të organeve të sigurimit të shtetit. Sigurimi i shtetit që mbizotëroi për gati 50 vjetë ka fillesën e tij që më 20 korrik të vitit 1943, kur nga Këshilli i Përgjithshëm Nacional Çlirimtar u vendos krijimi i organeve të sigurimit të shtetit. E si i pari drejtori i Drejtorisë së Mbrojtjes së Popullit ka qenë Koçi Xhodze, i cili në atë kohë ishte numri 2 në Partinë Komuniste pas Enver Hoxhës. Historia e sigurimit të shtetit është e gjatë me të njohurat dhe të panjohurat e saj, por ajo që la pas është frika dhe terrori që ky institucion kishte mbjell në popull. Sigurimi i shtetit përdori të gjitha metodat, nga më të lehta deri më të shnjerëzore për arritjen e qëllimeve të veta. Me rrëzimin e sistemit diktatorial, vendin e zuri një tjetër institucion, Shërbimi Informativ Kombëtar. Në krye, u vendos Bashkim Gazidet. Siku ishte bërë shumë i frikshëm. Ishte bërë i frikshëm. Ai shërbim rekrutoi në radhë e tyre njerëz militant, njerëz parë të fërkatës, njerëz që mireshin kryesisht me ndjekjen e punës që bënte opozita asaj kohe, çfarë shkripi mund të lexoje me djegje gazetash, me media, me persekutimin e mediave. Me ligjin e vjetër, dhe ata kishin shfrytzu rëndësëm ligjin e vjetër, shiku ishte këthyë në një institucion që luan dhe rolin edhe një qikë një policie. Me i thamë, për këta kjojnë polici sekreta, e kjojnë si të duash, por një institucion që ndërmerte veprime ekzekutive, që arrestonte, që mbante njerëz në qeli, që trëmte, që kjo, gjerë këtu, këtë vetë të më.
ka dhe raste vrasje, shoku. Unë ato si quajnë, si fusë në këtë kategori, ato si të tjera gjëra. U mor me veprimtarit të kundralishme. Prandaj degeneroi në atë derenxhe që në vitin 1997 pa gjithë ajo urrëtie, gjithë ajo ndjenjë frike që që shpërtheu dhe ndaj këtij shërbimi. Dhe po të shikosh nga ngjarjet e 97-s pati shumë trazira, shumë urrëtie kundër shërbimit informativ kombëtar. Shërbimi informativ kombëtar u krijua zyrtarisht në vitin 1991. E ligjin 74-95, detyrë parësore e këtij shërbimi, u vendos parandalimi, zbulimi, ndërprerja e çdo veprimtarie antikushtetuese që cënon lirinë, pavarësinë, aftësinë mbrojtëse të rësinë territoriale dhe pasurinë kombëtare të Republikës së Shqipërisë. E megjithatë shik, nuk shpëtoi nga akuzat e vazhdueshme të opozitës së kohës, por edhe të medias. Nga ato kohë shipu arrestonte, ku nuk lejoi. Ka metoda persekutive, ka metoda terrorizuese. Ngjarjet e vitit 1997 sollën përmbysjen e pushtetit të Partisë Demokratike dhe ardhjen e pushtet të Partisë Socialiste. Si rjedhim, do të vinte ndryshimi mjaft institucioneve. Për Fatos Klosin, profesorin e Fakultetit të Shkencave, vinte një detyrë e vështirë. Më pyetën nëse i thash në qofë se duhem, qofë se me ndohë, unë se kam i denë fare se që shiku, po... E marë për si për dohëm. Pastaj Berisha e kishte kundështuar e emrin tim, dikush i kishtë tanë që mund pas këmë qenë komunist, kom qenë e kur komunist, iku ajo pun. Një pyes, e thash për mirë, qa prisni nga kërë pun, qa gjërë është duhet zgjidhu në atje. Fatosim tha vetë ka që. Unë kërkoj tha ti ndrosh opinionin që ka populli për të, ti ndrosh emrin me fjallë. Po duhet është një punë e madhe që duhet ndryshoj vizioni i këti shërbimi. Duhet të hiqe nga mendja e njerëzve terrori që kishte krijuar ky shërbim. Unë e mora shikun, unë fillova në gusht të 97-s, përveç tre godinave, të Tiranës, të Elbasanit dhe të Fierit, të tjera të ishin pa qati, pa asnjë lloj rendie, përveç dokumentacionit që ishte ruetur se kishte ardhur në Tiranë, me përjashtim të Vlorës dhe Sarandës, ku dokumentacioni dori në Kalabalët. Në të tjera të ishin marrë masa që dokumentacioni ishte mbledhur në Tiranë, po godinat ishin komplet të shkatruar. Në vitin 1999, me vendimin nr. 61, datë 22 nëntor, Gjykata Kushtetuese konsideroi antikushtetues emrimin kombëtar të shërbimit informativ. Në fakt, ju ndryshua dhe emri me një vendim të gjykatës kushtetuese? Jo, nuk është ndryshua, emri është akoma shik. Gabimisht përdoret shish. A ka një vendim gjykatës kushtetuese që ndalon? Jo, gjykata kushtetuese nuk mund të ndalojë. Gjykata kushtetuese ka bërë një interpretim. Ka bërë një interpretim dhe thotë që shik është antikushtetues. Po. Dhe mbas këtij vendimi të gjykatës u diskutua në parlament për të gjetur një emër tjetër për për shikun. Dhe su gjetë dot nuk u ra dakord në parlament. Kështu që parlamenti është ai që vendos emrat, jo gjykata kushtetuese. Nuk e ndroi, u bën ca shakara në parlament. Kush se mban mend që shish na kujton shishin e ja të dritëroj, ka që në mbaj mend që e bëri këtë shaka. Ky është ndryshimi i parë që u bë ligjit themelor, ndërsa për vite me radhë ligji miratuar në 1998-ën do të mbetej i njëjti me ndryshime të vogla. Shërbimi informativ shtetëror mbetet një institucion që shpeshherë është vënë në akuzë nga politika. Politika ndoshta Berisha është tipiku që kërkon ta shfrytëzojë çdo institucion të shtetit në favor të politikës së tij. Por shërbimit ligjit e ekzistues ja ka bërë shumë të lehtë ti thotë jo. Do shta Gazidede, unë e kam thënë, nuk e kam sharë për gjithë tjetër. Ka që njëri ndershëm, njëri serios, por nuk i në rezistoj do të presionit të politikës. Dhe unë them edhe kjo është arsyeja. Që të kryeministri nuk shkon mirë me shefin e shërbimit. E di që s'mund t'i lërë asnjë lloj detyre që nuk është për shikun. Asnjë lloj detyre që mban erë politikë. Ligji i vjetër mban datën e janarit të vitit 98. Në këtë periudhë, prej rreth 12 vjeç, ndryshimet gjeostrategjike janë të mëdha. Në rajone më gjerë, ne sot jemi antar shtetantar i NATO-s, dhe jo sot për prej një viti e gjysë gati 2 vjet. Neve nuk kemi në kufit shtetëror më ishë Republikën Jugoslavisë, por kemi shtetin e Kosovës, shtetin e Malitëzi, edhe shumë arsye të tjera, të cilat e kanë pas detyrim bëjnë një ligj të ri për shërbimin informativ gjithmonë në funksion të sigurisë kombëtare.
Me ardhje në pushtet të Partisë Demokratike në vitin 2005, kryeministri Berisha e lamnjan shërbimin informativ shtetëror. Të tjera konflikte institucionale përbën temën kryesore. Në fillim prokurori përgjithshëm, pastaj presidenti i Republikës, më pas presidenti Federatës Futbollit, sërish prokurori e kështu me radhë. Shërbimi informativ shtetëror u lamnjan për shumë kohë deri në dhjetor të 2009-s kur kryeministri Berisha në analizën vjetore të punës lëshoi sinjalin e parë, ndryshim të ligjit për shërbimin informativ shtetëror, me qëllimin sipas tij forcimin kundër luftës kundër korrupsionit. Kryeministri, para se t'i propozoj, duhet të marrë miratimin e Komisionit Parlamentar të Sigurisë. Shërbimi varet nga kryeministri i vendit, nga kryetari i Këshillit të Ministrave. Ligji i njeh Komisionit Parlamentar të Çështjeve të Sigurisë të drejtë në kontrollin të plot. I përket parlamentit të përcaktoj, të përzjedh praktiken më të mirë të këtij kontrolli se ky një kontroll publik nuk është. Përveç se pak pluri dhe zhurm që u ngrit në atë kohë do duhej të vinte marsi 2010-s që të miratoheshin në qeverinë ndryshimet në ligjin për shërbimin informativ shtetëror. Kryeministri Berisha i propozoi ato me një qëllim të vetëm, sipas tij, e luftën ndaj korrupsionit dhe terrorizmit. Ligji ka një ndryshim tjetër, përcakton afatin 5 vjeçar të mandatit të drejtorit dhe zëvendësdrejtorit. Nuk ekziston në asnjë vend të lirë drejtor apo zëvendësdrejtor pa mandat të caktuar. Por më tepër, kur në disa aspekte ligje barazon me ministrin. Drafti vjen në parlament. Komisioni i Sigurisë mblidhet në masa të rrepta, pa opozitën e cila në atë kohë ka bojkotuar parlamentin. Thirret vet kreu i shërbimit, i cili në fillim kërkon kohë të njëjtë me ndryshimet, pastaj paraqet një draft ku kërkon të tjera ndryshime me që po preket ligji që funksionon institucioni i tij. Letra e kreut të shish nuk publikohet, por as nuk merret parasysh nga majoranca. Është thirrur në sand të veçantë edhe kryetari i shërbimit informativ, i cili ka rënë dakord ose ka qenë pjesë e kërkesave për ndryshim me të drejtë. E vetmja gjë e cila shtodhi pështjellim ishte vendosja e mandatit për kryetarin e shitë. Këtu filloi dhe u quaj të gjitha ato gjëra që në komision dhe janë të zbardhura në procesin verbal të drejta dhe me kërkesë një pjesë e madhe e tyre që dikush sot i quan antikushtetuese, janë kërkuar nga vetë kryetari i shishit. Un kam debate me të lidhe me nenet caktuara, ë? Në moment që u fut amendamenti për mandatin, filluan të dalin bishang mas bishar. Komisioni mbyll diskutimet, miraton propozimet e qeverisë, por nuk e miraton ligjin në tërësi, duke e lënë të hapur për shumë kohë. Gjatë diskutimit, komisioni bëri disa ndryshime të rëndësishme që forcojnë më tej pavarësinë e këtij institucioni, siç është ndryshimi që kemi bërë në paragrafin 10 në anën 3. Standardet demokratike dhe transparencën e tij në përputhje me kërkesat e vendeve të NATO-s. Presioni ndërkombëtarëve ishte i madh. Ambasadori amerikan John Withers doli hapur kundër ligjit. Ai prek aleancën, tha Withers në atë kohë. The role and the function of the intelligence services are particularly sensitive. Roli i shërbimeve informative është të mbrojnë sigurinë e vendit, por të gjithë ne kemi parë shumë shpesh në ato vende që nuk janë demokratike, që ai rol shtrëmbërohet dhe në fakt qëndrohet në rol për të mbrojtur ata që janë në pushtet, pikërisht nga ata njerëz që ata të qeverisin. Besoj që të gjithë ne me anë të pranisë sonë këtu po themi se jemi të gatshëm të ndihmojmë për të ofruar të gjitha këto shërbime, për të parë reformat e shërbimit informativ në Shqipëri, në përpjekje për ta bërë atë më të mirën e mundshme, dhe veçanërisht për të shmangur gabime që do të çonin në procesin e ndryshimit në shërbimin informativ në drejtimin e gabuar. Në këtë mënyrë po kthehem tek ajo që thash në fillim, besimi. Nxisata që janë në procesin e hartimit të këtij projekt ligji, që të besoni miqtë tuaj duke i lejuar t'ju ndihmojnë për të krijuar një shërbim informativ në themel të të cilit qëndron besimi në popullin shqiptar.